Gjatë ditës e djeshme, reshjet atmosferike shkaktuan vërshime në shumicën e vendit, e komuna e Malisheves është njëra nga më të dëmtuarat, kjo pasi që përveç bllokimit të shumicës së rrugëve, shiu shkaktoi dëme edhe tek bizneset dhe ekonomitë familjare. Në lagjen Paqarizi të Lubishtes, shiu ka dëpërtuar brenda shtëpive, duke shkaktuar kështu dëme të mëdha në mjetet sanitare. Kan 2-3 minuta se ka plu ujë krejt, kanalizimi të dëpta, ka rrjedh, domethënë dëmën e ka bërë sot duhet pishin edhe vet, me kuzhina, me gija, me labirnat, me ato atje, është frizi, uja për paplau, dja se të he kujtë, vetë në të he pasru këtu, i marë i vogël, në dy shpijat, ditë jako. Dëmët më të mëlejë, në pishin i djetë, pishin i këto frizi ka, pishin i kuzhina, që shoshtë të pasru, se më pasru këtu, në në qizë, më akumë, së këna mujtë me he kujtë, me kohë, me kacinja, që atje ka do bukën ka të mtugun, masin e njëmës ka të mtugun, që të ndomë më të mojë apin për njëve. Që ju kësa thonë akon labinat, akon më shënu i tek të një me të rafësër. E ju ka hek labinat, e kom që të jashë më gju, që të që shkën të mtu, e kom po të një e po që. Mas njëve e të mbas ka arratë në caba ku po, ku në që caba të kanë gjahë të gjysë, bregën bregujtë. Një metrë ku zhugur ka pasë. Një nërë ata, ata e nërë i adhët minutë, ta s'ka mund të bërë kur që sënë me ato. I kështë një fra pumpe, ato me vajgju në deti, me vajdit arën që le, me nërë këto ujnë, e s'më ki këtë gjëmë po. I këmë fërë shkonit e vete heki, me fra pumpe të ujë temën e këmë hek, ta le me kacije, këmë që të këmë vidim me kacije këmë heke, për të ujë. Si pas banurve, nga reshje dhe përbytjet që u shkaktuan, as uji nuk është i pishëm, dhe se po detyruhen të gjejnë zgjidhjen vetë. Që të tri shpijet kon ujë, po shien edhe shaj të ujë, bënoni më po të gjizut vetë, më matar në krejtë është i djekt, me që të ujë pijo e kjenë, tash nuk zdi shka du të bojmë atë tje. Aji me të lijen që vjen, aji këllin është, ish me të blinë, njëm të i blinë që shtu me konë ta. Edhe bizneset pësuan nga reshjet e mëdha të ditës e djeshme. Në biznesin e Jetfera Rifit, shuma e dëmit po konsiderohet të ka vlerën rreth 5.000 euro. Këtë ujë i qytetit shato, i kanalizimit qytetit. Aty. Për dhe i sa ku morë dhe në une edhe me bagetë që këna punu me një vend, edhe këna më shëllën shoktin, të dhe që ka pas mush. Ujë. Vlerën nuk një me dhe sigur, dishka jem të je pastu, këna hek man, këna hek, shumë këna pështu, po kodan. Se po sanitari më aki e po, po sanitari që i kushtuin edhe, une që shtu më mërë manja dikun, duhet më kënë 5-6.000, në shtalë ma shumë, por në shtalë ma. Se nuk mëj me shtu një e kushtu, të ditë përgjeri së vajim të jetë. Për të ikur për mbytjeve që po rrezikon të firma e deleve në fshatin banjë, u desh që një pjesë asfaltit e dëmtohet në mënyrë që uji të mos dëpërtoj brenda objektet. Së ne kanë lirë ujnë hiqë, nuk e dha afat. E kemi marrë tani kom lyp në komunën, polici, janë ardhë e zëvendës kryetari, ka thomë shoj asfaltit, prish asfaltit, se nuk ka shansë këtu, e ma shpet e kemi zansë, e si e potë këtu për pak, e gjysa arit më shuj, po, ma shkurt me ndim të komunës. Sa është numri delve që e kene? Numri delve rrëth 200 copa. Krahas kësaj, drejtori për shërbime publike dhe emergjenca, Hafir Regja, tha se ditën e sotme gjendja ka qenë më stabile dhe se qytetarët të cilët kanë qenë të prekur nga vërshimet, do të bëhet vlerësimi i dëmeve dhe do të dalit në ndihmë. Dje gjendja në komunën e Malisheves nuk ka qenë mirë, por ka qenë menaxhueshme, siç e keni pa edhe ju përmes videove tuaja, përmes gjendjes që e keni përcjell. Me ekipet tona kemi vëzhguar terrenin këto pika cilat i kemi në menaxhim tonë natën, deri në orët e vona të natës. Prapë në mëngjes ekipet tjera kanë dalë në teren dhe sot siç pëshini, fatbarsisht, gjendja është shumë e mirë, gjitha rrugët janë të kalueshme në përjashtim të urës që lidh Gurbardhin. Ne tash që shtatë dhe me gjendë, kemi formuar dhe ekipet, i kemi edhe ekipet, do të formojmë komisionin e vlerësimit, dhe gjithë qytetarët, të cilët janë prekur nga dëmet e vërshimeve, ne do ta bëjmë vlerësimin e tyre dhe brenda mundësive do t'ju dalim në ndihmë.